Ka bo emrin e vet, ne kemi gjithandej në Prishtin, gjithjonë të mirë, kështu që secili e ka besimin tek një mjek ose. Për Lindo kam një respekt veçantë, për arsye se nuk është vetëm një nga persona që mirët me estetik, ajo e ka edhe një talent që e dalon dhe bën diferencën prej doktoreshave tjera. Më sëmë që tash në kohën e fundit, ka kalu një trend i personave të cilët miren me praktikën e punës cilën kjo e zhvillon, mirë po kjo ka një diferencë jashtëzakonisht madhe ndaj tjerëve. Kështu që me shumë dëshirë jo marr, me përgëzu për punën edhe për lokalin e ri që ka hapë. A jeni për personave që keni përfunduar ndër një ndërhyrje kirurgjike kështu estetike? Sigurisht që me kohën njeriu ka nevojë për mirëmbajtje, edhe ndërhyrjet unë mendoj që janë më shumë për me mirëmbajtur, për me dukur bukur. Kështu që unë me shumë dëshirë vitë Linda edhe e vlerëson Linda sa herë që ka nevojë diçka për me korrektu. Ka ndonjë tretment që ti e preferon te Linda diçka? Definitivisht volumin e buzëve, të cilin unë e bëj disa vite radhasi që sigurisht duket natyral, kështu që nuk hezitoj mi këshillu vajzat e reja, edhe ato të cilat janë në moshën time, në qoftë se ndihen mirë, me intervenu të doktoreshat e mira si Linda. Vazhdo me qenë kështu çfarë je edhe me i përgëzu këto suksese që i ki. Linda dhe stafi i saj ju presin çdo ditë pune.